Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, ku në pjesën e parë është rrëfyer nëpërmjet një lidhje të drejtë për drejtë. Xhaxhaji i familjes Josifi ka folur për gjendjen e Blertës, për mënyrën se si e ka mësuar lajmin tronditës për gjithë opinionin publik, kërkesat që ka familja në këto momente, ndërkohë që nga newsroom-i jon kanë mbritur pamjet live të drejtë për drejta të disinfektimit të banesës, ku kanë jetuar pikërisht familja Josifi, zonja Zhaneta, së bashku me vajzën e ndjerë Anisa dhe me Blertën e mbijetuar nga kjo tragedi. Jam pamjet që newsroom-i jon sjell ekskluzivisht në mënyrë të drejtë për drejtë disinfektimin e kësaj banese, ku ka qëndruar trupi që ekspertiza paraprake ka thënë 15 muaj mund të ketë qëndruar e vdekur brenda banesës, dhe zonja Zhaneta, e cila gjithmonë mund të ketë ndërruar jetë 5 ditët e fundit. Këto janë pamjet, kjo është banesa ku ka jetuar familja Josifi. Ju po shikoni disinfektimin e çdo orendie në këtë banesë. Jam pamje të cilat i ofron newsroom-i jon dhe jemi me pamjet e disinfektimit të banesës. Banesë që ka mbajtur pothuajse për 15 muaj nga ekspertiza paraprake trupin e Anisa Josifit dhe prej 5 ditësh të zonjës Zhaneta. Ndërkohë që në pjesën e parë të emisionit Me Zemër të Hapur ka qenë Xhaxhaji, i cili ka dhënë disa dëshmi tronditëse për atë çfarë ka ndodhur në familjen e Kunatës dhe Mbesave. Ja pra, të nderuar miq, këto janë pamje të cilat flasin në mënyrë të detajuar disinfektimi i kësaj banese. Mirë, kalojmë tashmë sepse Xhaxhaji kishte disa kërkesa për cilat do flasi avokati zoti Idajet Beqiri. Avokat, jemi pikërisht me një moment tronditës, e kam edhe Xhaxhaji në lidhje, po, na dëgjon? Po, shumë tronditëse, po, e pa dëgjuar ndonjëherë në vendin tonë, një fenomen, më thënë, një ngjarje, se fenomen nuk mund të themi se se kemi fenomen, por një ngjarje që kërkon analiza të holësishme, të thella, edhe kërkon shumë, do më thënë, tryeza shumë të gjera, edhe kjo që po bëni juve është një ndimes edhe në këtë linje është, por ka nevoj për debate të fuqishme, sepse u arrit deri në këtë shkallë, cilat janë shkaqet që e prunë deri në këtë shkallë. Vlerësoj që Xhaxhaji, si kurse dhe pjestar tjertë familjes, po Xhaxhaji në këtë juam sot, është, do më thënë, një ndër të vetmit që po e ndimon shoqërinë shqiptare, që ta kuptoj, do më thënë, situatën si ndodhi e tjera dhe disa po jep mjaft indicie për të kuptuar edhe për të vlerësuar siç duhet shkaqet. Dhe, domethënë, un rrëfimin e tij edhe sot e konsideroj një gjë me të vërtetë tepër pozitive, tepër të përgjegjshme dhe domethënë personalisht e falenderoj për këtë ndihmës dhe kontribut që po jep faktikisht për ta zbardhur mirë ngjarjen. Për sa i përket problemit të kërkesave që ai bëri, janë kërkesa që janë të gjitha të realizueshme. Problemi parë, atje në spital jam i bindur që duhet ketë një, do më thënë, edhe një orientim dhe duhet a kena ata, nuk do t'i trajtojnë të gjitha llojit e situatave si që vend, do më thënë, me, si që shtrojnë mjaft të tjerë. Është një situatë tepër delikate dhe si situatë tillë delikate, kur të kanë ikur dy nga pjestarët kryesorë dhe më parë të ka ikur dhe ai kryesori kryesores që ka qenë shtylla e familjes, si që ka qenë babaj, atër e një situatë tilë, kur të afërmit marin përgjegjësin që të qarkullojnë njëri tjetrin edhe t'i shërbejnë edhe t'i bejnë, jo në 12 orë, por si t'jen kërkesat e këtyre, ata personeli atje i spitalit, duhet, do më thënë, t'i mirë kuptoj dhe t'u realizoj këtë kërkes, është e qenësishme dhe është e realizueshme. Përsa i përket problemit banesës, është një problem shumë i zgjithshëm dhe këtë me njerë jam i bindur që sa t'i shtrohet bashkisë, do t'a bëj bashkia e Tiranës, mjafton
të aplikoj shkëmbimin. Dhe më thënë, shkëmbimi bëhet, është me një kontratë shkëmbimi, është e thjesht, ka bashkia plot ndërtesa sociale, e merë vajzën në një ndërtesë sociale do të aqoj, dhe këtë ndërtesë që ajo do të aleri, do të averi në dispozicion si pas interesave që ka bashkia për ata që ka nevoja e tjera me radhë. Pra, është një kërkesë dhe kjo që realizohet e shumë e realizushme. Edhe problemi i një loj ndime sociale, ajo është, pension nuk mund të thuhet, po ndime sociale i jepet, do më thënë, e cakton bashkia. Por jam i bindur nga ana tjetër që nuk do të ngelet keq kjo vajzë për vetë çfarë ka ndodhur, sepse edhe bota humane shqiptare do të gjej vetë vetën, do të mobilizohet edhe qoftë edhe ndima financiare, qoftë edhe ndima veshëmbathje ushqimore e tjera të nivelit që vajza i përkasin t'i marri, se konsiderohet me arsim t'i lartë dhe është, do t'i marri dhe në këtë drejtim. Por, kjo është, do më thënë, një qeshtje që do të zgjasi pak, vlerësoj unë, sepse vajza momentalisht me të vërtet mund të dali dhe nga spitali, por ajo do ketë probleme që do të trajtohet edhe në ana psikologjike, do më zdo. Të gjitha kërkesa tonë, avokate, të drejta dhe të zgjithshme. Të zgjithshme duhet periudhë pak kohore, thoni ju. Do është ta përsa i përket... Koha është e shkurtër, nuk është problem, se vajza do ketë tani, thash, përveç trajtimit atje në spital, ajo do ketë nevojë edhe për trajtim neuropsikik, pa tjetër, sepse t'jemi, do më thënë, të ndërgjeshëm tani, jesh me arsim të lartë, është e vërtet, jesh me arsim të lartë, por do t'a shikojnë mjekët, t'a shikojnë psikiatrit, sepse rinjalljen, ku e pa rinjalljen, ka ndodhën e rinjallje sot, në botë dhe që ta shoj me sytë e vetë kjo vajzë, edhe në basi e pa e beri, apo të dëgjoj dike, që ndodhi, do më thënë, një rinjallje, se e dëgjoj, që ndodhi në kukës antropoj, dhe kjo tani po e aplikon këtu në Tiranë e tjera, ka ca probleme psikike që duhet trajtuar mire, duhet parë, do më thënë, gjendje saj, pse e ka berë, dhe nëse është berë në ndikimi, dhe unë mendoj, do më zdo në ndikimin e kësaj është berë, atëre duhet trajtuar dhe në këta anë. Sikur se kryesore e kryesores e visi dhe kjo duhet bërë debati madhë, që në Shqipëri nuk kontrolohet teritori. Teritori, por edhe sekte. Teritori. Kontrolohet teritori, tokë, nuk të lejon njëri të bësh një ndërtim pa leje, nuk kontrolohet teritori pedofilve, nuk kontrolohet teritori i manjakve seksual të tjerë, nuk kontrolohet teritori i këtyre mafiozve të ndryshmë që bëjnë edhe mashtrimet të ndryshme tjera dhe që ata duhet jenë me qip, nuk kontrolohet teritori nga këta pseudofetarët, cilët hynë si, do më thënë, hapur portat e Shqipëris, shqyër nga të gjitha nga të katra anët, edhe kush nuk hynë këtu. Pra, nuk kemi raportime të komunitetit, bashkëpunim, apo jo? Dhe duke hyrë të gjithë këta, do më thënë, edhe siguria kombëtare, edhe siguria jetës, edhe të gjitha janë pikpyetje në këtë vend, nuk e i siguruar. Duhet një strategji kombëtare, një strategji e vërtet kombëtare, për ta marrë në dorë situatën dhe për ta kontroluar këtë territor në kompleks të saj, po sidomos territorin që ruan njerëzit edhe nga helmimi, edhe nga vdekjet, edhe nga të tillë, do më thënë, nga të tilla sekte e tjera, kërkohet një strategji kombëtare. Po pra, sepse shkëputja nga realiteti, shkëputja sociale që familja Josifi ka pasur nëna së bashku me dy vajza, të paktën duhet të ishin raportuar dhe duhet kishin një ndërhyrje. Problemi është po vlere pasaj indiferentizmin e shoqërisë, që të ri, do më thënë, që kemi humbur territorin dhe nuk kemi kontroll në territor. Pikërisht, një vite ca, do më thënë, të ri shatë një natë gjendje dhe mos të... E kam xhaxhaj në lidhje të drejtë për drejtë, zoti Dhimo, më dëgjon? Përsa i përket kërkesave, ka folur pastër dhe qartë avokati, janë kërkesat të domosdoshme dhe janë shumë të zgjithshme që duhet marrin në kohë reale zgjidhjen e tyre. Ndërkohë që ti pe pamjet që erdhen nga newsroomi, disinfektimi i banesës, ndërsa tashmë, përveç pamjeve të disinfektimit, gjatë kohës që fliste avokati, edhe pamjet që kolegja Anila Hkëmataj ka marrë këtë mëngjes pranë banesës, ku ka jetuar Kunata së bashku me mbesa tuaja, dhe për këtë lidhje në fakt që kemi pasur së bashku ditën e sotme, duhet falenderoj edhe kolegën Anila Hkëmataj. Ndërkohë, zoti Dhimo, kemi pyetje për avokatin, sepse duhet faloj të kë opinionistja.
Faleminderit. Dëgjojmë dhe opinionistën. Të bëja një qeveria? Po, patjetër, patjetër, të dëgjojmë. Qeveria le të dëgjoj mirë këto kërkesa. Ky është rast i veçantë. Është shuar një familje. Dhe të përcojmë këto për t'i dhënë vajzës mundësinë për të jetuar dhe më e rëndësishmja për t'u larguar nga rruga e gabuar e cila do të jetë shumë e vështirë. Kjo është kryesore. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit të përshëndes zoti Dhimo, do jemi në kontakte për të realizuar të gjitha kërkesat tuaja, e kemi marrë përsi për këtë gjë dhe prandaj mund të falenderoj. Faleminderit. Shumë faleminderit, jam në dispozicionin tuaj. Faleminderit, na ndiq sepse do të flasë opinionistja në këto momente, ndërkohë Irsa për sa i përket të rinjve. Duke qenë se ti e marr për një kohë të gjatë me të rinj, ti ke prekur nga afër të rinjtë e di bot kuptimin e tyre, besoj se kjo ngjarje ka lënë gjurmë edhe tek ty si specialiste shumë pranë të rinjve. Por çfarë kanë nevojë të rinjtë sot? Duke në nisur nga ky momenti i kësaj tragedie. Mua më frikësoj shumë gjuha e komunikimit e përdorur gjatë këtyre ditve. Kishte akuza, një gjuta ashpër për të rep, ndërkohë që nuk je në realitetin e tyre. Pra, nuk kemi qenë asnjëri prej nesh në atë strofkën e tyre dhe çfarë ndodhte brenda asaj shtëpie. Kështu që ne nuk mund të flasim si njerëz që vërtet na e rrok koncepti i jon, por koncepti i tyre e rrokte dhe jo vetëm e rrokte, por ato e praktikonin, çka do të thotë se duhet parë me një tjetër tolerancë e komunikimit. Dhe kjo është ajo që ju mungon të rinjve më shumë sot. Pra, është ashpërsia e komunikimit, mënyra se si e gjejnë veten në shoqëri, mënyra se si nuk po e gjejnë veten në shoqëri, sepse e shikoj që ka një përjashtim, pra bullizmi, histori të tilla të cilat e bëjnë një të ri të tërhiqet nga shoqëria, të tërhiqet nga jeta sociale dhe të shkëputet, të jetë në indiferencë, ose pastaj akoma më keq të kalojë në për ekstremizma të ndryshëm si ç'është edhe ky rasti. Pra ajo që mungon tek të rinjt, unë do plotësoja pak avokatin, tha një strategji, duhet patjetër një strategji, një mbarkuar. E ka thënë disa herë avokati këtë gjë në këtë studio. Duhet patjetër një strategji dhe për të rinjt, por jo thjesht një strategji, nuk e di, ti aktivizojmë të rinjt, ti bëjmë pjesëmarrës në shoqëri, por duhet e para një strategji se si ti kuptojmë ata. Ka evoluar shoqëria jonë, këtë duhet ta kuptojmë shumë mirë. Nuk është më e njëjta shoqëri, nuk është e njëta rini që ka qenë para 10 viteve, para një dekade. Kështu që duhen marr masat absolutisht që ata të rinë të ndihen pjesë e grupit ku bëjnë pjesë, sepse pastaj do të sjell raste të tilla kur vajzat kishin gati 2 vite që izoloheshin, që do të thotë se ato kishin shkëputur çdo marrëdhënie, kishin shkëputur çdo Irsa, problemi i rinisë shqiptare është gjithmonë konflikti midis brezave dhe pikërisht përplasjet që kanë brenda familjes dhe sidomos me prindrit. Ndërkohë që në mënyrë të tërthorë të paktën nga ajo çfarë kuptuam nga xhaxhaj, vajzat ishin të rrequr apo ishin futur në këtë rrugë, dua të citoj fjalët e zotit Dhimo nga nëna. Pra, vajzat të cilat vareshin nga nëna e tyre edhe pse të shkolluara, të punësuara, me punëra shumë të mira. Unë besoj që atyre ju ka ndodhur një traumë në jetën e tyre, ndoshta ja ka provokuar vetvrasja e babai, ndoshta kanë pasur ndonjë problem tjetër, por absolutisht që besoj që ato kanë kaluar një traumë në jetën e tyre, sepse nga dëshmit e vetë blertës thoshte që e kam nisur që 15 vjeç këtë. Do të thotë që ajo ka qenë ende në adoleshente dhe një adoleshent nuk e ka as të brymosur brenda vetes se çfarë linje do të mbajë lidhur me besimin. Pra është diçka që i ndryshon fakti që ka pasur nënën dhe unë e besoj edhe këtë gjë që mund të ketë shtyrë e ëma sepse i duhet një krah pastaj që ta vazhdoj për një periudhë kaq të gjatë me vite të tëra. Ne themi që shtyrja e të rinjve drejt besimit i bën ata ndoshta edhe më të mirë për t'i larguar nga fenomenet që kanë të gjitha shoqëritë moderne sot në botë. Por ky rast tregoi kur një besim është i shëndetshëm, absolutisht i bën mirë shpirtit të një tëriu që të pastrohet, që të gjejë atë paqen që kërkon ta gjejë, por jo në këtë rast, domethënë jo në këtë ekstreme. Te primi ekstremizmi i ndoshta i ndjekjes së një sekti të fe
festë, nga të rinjë. Çdo besim e ka një pikë ku ti... Se duhet të shkojnë ato në ekstremizma të tila? Sepse pikërisht me ajsa unë kam leduar ka sekte të caktuar të cilët zgjedhin pikërisht njerëz të tillë të cilët ndjen më të dobët. Po mirë, gjithmonë gjenden shtresa vulnerabël, por në këtë rast nuk janë shtresa vulnerabël. Ato ndoshta mund të kenë qenë të varfër emocionalisht, familia pa e rënduar absolutisht as pak. Të përjashtuar ndoshta. Por ishin vajza që kishin 15 vite në Tiranë, ishin integruar, ishin shkolluar, ishin të mirë punësuara, të mirë paguara. Siç e tha xhaxhaj tyre, kishte ndodhur një lloj përjashtimi për tyre. Unë besoj shumë që kanë kaluar një traumë në jetën e tyre që nuk e ka zhbër dot atë. Dhe pika zero besoj se do ketë qenë momenti i vetëfrimit të babait. Po, ajo është shkresoria e babait, por shëndeti mendor është problemi i madh. Se xhaxhaj tha fillimisht kanë filluar me një tjetër sekt, u zhgënjyran, filluan një sekt tjetër. Shëndeti mendor është problemi më i madh që ka ky vend. Si duhet kontrolluar pra avokat? Ky është çelësi. Dhe ne këtë gjë, domethënë e kemi çakorduar komplet. E kemi patur tepër të organizuar edhe domethënë ka qenë tepër e disiplinuar dhe ne kaluam në ekstremin ekstrem. Kemi kaluar në një psikozë kolektive thoni ju. Po jo, po e kemi domethënë është liberalizuar në thonjza në aspektin që është lëshuar pa fre dhe në nuk e dim kush ka probleme mendore sot e kush nuk ka. Ato kanë pasur nevojë për Z dhe gjetën një mënyrë që të bërtasin, apo të bërtasin në mënyrë që ishte shumë shumë e gabuar. Dhe ky lloj organizimi, domethënë i shëndetit mendor, ky shikohej edhe në aspektin, domethënë edhe në aspektin publik, edhe në aspektin e opinionit. Kur diku shikonte dikë që bënte një sjellje që nuk ishte si e gjithë të tjerëve dhe që se pranonte shoqëria, ata edhe në këtë aspekt ndërhynin deri dhe edhe në tek mjekët e tjera, deri tek organet e tek institucionet e shtetit me qëllim që bëheshin dhe vizita të tilla dhe kur kishte problem me njëherë shkoje, nuk ishte madje edhe ishte detyrim pastaj edhe që të çonin edhe në spitale psikiatrike kur kishte probleme të tilla. Dhe ja ta mbaroj. Dhe kryesorja pastaj besimi është i mrekullueshëm, po besimi ku bëhet, ka institucione ku bëhet besimi. Për shembull, myslimanët vënë se kanë një xhami, edhe vendet xhamia dhe është e mirë kontrolluar e tjera, domethënë është regjistruar, e dihen njerëzit kush janë ata që edhe japin mësimet atje fetare e tjera. Shikoni organizimin të kisha ortodokse, një organizimi i përsosur. Shikoni organizimin të kisha katolike, një organizimi i përsosur. Kisha por ata, sektet janë por të pakontrolluar. Por ata që të vinë në shtëpi, edhe ata që të flasin në vesh, ata që të flasin në vesh, ajo është një jesh kontrollit, aty je domethënë në rrugën e hasmit, kur të duash, mundet ta shfrytëzojnë të keqen, edhe diçka që ti mund të kesh një domethënë një defekt mendor dhe nuk është fajë jot, se smundjet mendore e tjera nuk është për fajin e atij që është. Dhe nuk është turp, duhet flasim. Por patjetër, dhe kur vjen problemi aty ata zën vend dhe pastaj ata të çojnë. Faleminderit avokat, ju kisha po, Irsa për ta mbyllur, po të lutem. Besoj se që neve të mund ta menaxhojmë më mirë në të ardhmen këtë situatë aty dhe është shumë e nevojshme të punojmë me të rinjt, pra të kemi një grup pune të tillë që të hartojë një strategji të nevojshme që të rinjt ti parandalojmë që në fazën kur ata janë në atë moshën e njom ende ku e kanë shumë të lehtë atë punimin pastaj atyre që ju për çfarë ju jepet të përtypin, kështu që faleminderit Irsa, faleminderit avokat, falenderoj kolegen Anela Ahmataj, falenderoj edhe xhaxhajin e kësaj familje Zoti Dhimo, i cili ka qenë me ne në transmetimet tona të drejtë për drejta ditën e sotme në pjesën e parë dhe të dytë të këtij emisioni. Do ta mbyllim këtu, të nderuar miq, duke ju falendëruar për mesazhet dhe opinionet tuaja që i dërgoni në kohë reale në Facebook dhe në Instagram. Jam pikërisht rrjetet tona sociale ku ju mund të gjeni të gjitha mënyrat tona të kontaktit për të na kontaktuar dhe më pas për denoncuar rastet tuaja për qenë pjesë e kësaj studioje. Ndërkohë që kemi qenë drejt për së drejti në ekranin e televizionit News 24, kemi qenë live edhe në live stream Balkanweb në Radio News 24. Falenderoj nga zemra këtë agjensi, më të madhe në vend, Balkanweb për pasurimin që i bëjnë këtij emisioni ditë pas dite, Gazetën Shqiptare Online dhe Print, Panorama Online,
për pasyrimin e emisionit tonë. Ndërkohë të gjithë ju që nuk na keni ndjekur dot në këtë fashë orarie, keni edhe një tjetër opsion, është ai kanalit tonë zyrtar në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntatë të këtij emisioni. Bashkë takohemi në ditët në vim. Deri atëherë, mbas ditët këndshme.